Mbi 2/3 e pjestarve të policisë së Kosovës del tjetë në nëhetimin nga Inspektorati Policori Kosovës, apo 5.366 pjestar nga 2012 e diri në 2014. Bazuar në raportin e fundit të këti inspektorati, çdo i gjashti policë në Kosovës në nëhetime. Për 137 raste, dyshoti jenë për elementet të veprave penale, ndërsa shumica e këtyre rasteve janë shkelje disiplinore, Totar Berbeka, zëdhënës në Inspektorat Policor. Raporti vjetor i Inspektorat Policor është edhe një raport analitik i cili bën krahasime të cilat kanë qenë veprat më të shpeshta për cilat janë hetuar zyrtar policor, kryesisht veprat penale për cilat ata dyshohen janë prej lëndimit të lejtë tropor, keq trajtim gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare, shkaktim i rrezikut në trafikun publik e kështu me radhë. Burim Ramadani, ekspert për çështjet e sigurisë, tha se statistikat të tilla për hetim ndaj pjestarve të policisë janë alarmuese. Vetëm gjatë viteve 2012, 2013, 2014, 5.366 policë të Kosovës kanë kaluar në përmasa disiplinore dhe kjo i bjen më shumë se 2/3 e gjithë policisë Kosovës dhe kjo është po ashtu një shifër ose një statistikë që është vërtet alarmuese. Mund t'jen dy arsye kryesore. Arsye e parë mund t'jetë mos profesionalizmi i zyrtarëve policorë dhe nevoja për trajnime të vazhdueshme për ta. Dhe arsyeja dytë mund t'jetë gabimi në strukturimin e aspektit të mosave disiplinore. Pra mosa disiplinore mund përfshin për secilën vepër dhe për secilën lëvizje të zyrtarëve policorë dhe kjo, cila do të qoftë arsyeja, i pamundson kryen e detyrave në mënyrë të rregullt dhe të mirë zyrtarëve policorë. Plator Avdi, u lumtues në qendrën kosovare për studime të sigurisë, thotë se përveç shifrave shqetësues është edhe mekanizmi i ankesave ndaj zyrtarëve policor. Mirpo, ajo që ndoshta mund betet pak shqetësuese është që mekanizmi i ankesës do thotë duhet të zhvillohet ndoshta edhe më shumë, ndoshta mund të ketë plot raste të tjera të cilat për cilat qytetarët mund të kenë ankesa, mirë po ndoshta ata edhe hezitojnë të lajmërojnë rastet qoftë në inspektorat ose qoftë edhe në polici, sepse për shkak se ekziston edhe në polici mundësia për të ankuar qytetarët. Ndaj 1.237 ankesave të paraqitura vetëm në vitin 2015, Inspektorati Policori Kosovës ka arrestuar 23 pjestar të policisë, ka dhënë 39 rekomandime për suspendim dhe 11 rekomandime për transfere. Inspektorati Policori Kosovës në vitin 2015 me qëllim të fuqizimit dhe bashkëpunimit me qytetar ka hapur 3 zyra rajonale në Gjilan, Prizren dhe Mitrovicën e Veriut.